Dashumi do kalojmë në Suedi, sepse Suedia ishte vendi që arriti të dërgoj në Parlamentin Europian dy shqiptarë, një djalë dhe një vajzë që konkurojnë me socialdemokratët, konkurojnë me partitë të ndryshme, disa, por arritën në maksimumin dy personazhe. Por unë kam ftuar katër politikanë të partive të ndryshme që meren, japin nga koha vetë, por edhe ndjejnë tek komuniteti shqiptar diçka më tepër. Besoj se i kam në Shaip Morinën në lidhje drejt për drejt. Përshëndetje Shaip. Përshëndetje. Besoj se mas Shaipit do të kemi edhe Ervisa Danin nga Partia Liberale. Ervis, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në emisionin Ora. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Do besoj se do krijojmë lidhje me edhe me Arbresha Shabanin, Partia e Gjelbërt në Suedi dhe Fatmir Azemi nga Partia Socialdemokrate. Në qoftë se keni mundësi regjia lidhemi, megjithatë në komunikimet që kisha me ta kishte qartësi të madhe dhe pozicionim tepër i qartë. Do desha ta fillojmë me Ervisën. Ervis, zgjedhje mas zgjedhjesh dhe në fund fundit shqiptarët bëjnë pjesë e rëndësishme, apo jo? Po, edhe shqiptarët bëjnë pjesë e rëndësishme në shumë degë në këtu në Suedi. Jemi një popull që një kombë që komuniteti shqiptar do më thënë në Suedi ka arritur shumë për para. Dhe është për të ndjerë shumë krenare. Sigurisht, në ndjemi krenar të gjithë, sepse jo vetëm që kemi parë që farë ndodhë, por kemi parë dhe Zotin Dibrani edhe të gjithë politikanët e tjerë që kanë qithon popullit tyre, apo jo? Po, absolutisht, do më thonë, ka shumë shqiptarë në Suedi dhe kam mbështetje dhe nga shqiptarët në çdo zgjedhje, por më shumë është edhe aftësia tyre, janë shumë dy kandidatë dhe dy politikanë absolut shumë të zgjuar, si Arba dhe si Adnani, kështu që halal. Qartë. Të dy janë të veçantë. Me gjitha të, unë do desha të pyes, Zoti Morina, shqiptarët guxojnë të kandidojnë, të jenë pjesë e politikës, apo e kanë si detyrim, integrimi, të jenë pjesë edhe i qytetërimit suedez, skandinavë. Tani, si që tha dhe parafolësja, mi ka jenë që shumë angazhuar. Them që jo vetëm guzohen, po janë shumë të angazhuar. Kemi në, si që përme marë, kemi në parlamentin e Suedez. Kemi Aidin tani, në basi Adnani ikën në Bruxelles, do kemi Arbërës e do e zavënson. Po, do të diskutojnë pasaj pak një temë vete. Po? Po, tu që angazhimi tyre është maksimal dhe rezultatës mundgojnë. Është për lavdrim. Ate, Ervis, periude pa qartë për Europën, kjo që na erdi dhe e treguan këto zgjedhje në Mirfilli se qëfar po ndodhë në Europë. Po, Ervis? Është, në fakt, rezultati në Europë është tronditje dhe një varfëri për popullin. Dhe por ndryshe nga shtetet e tjera në Suedi, do më thënë partit ekstreme nga në djatë, nuk arritën ato triumfet si kur kam bërë në shtetet tjera, këtu që për këtë dhe jam e knaqur. Por ama, normal është tronditëse, absolutisht. Është tronditëse dhe njerëzit duhet të angazhohen në mënyrë, si thonë, të totale. Do desha të pyesje... Dhe mund të angazhohen... O, më falë, ndjerë. Po, Ervisio, jo, për këtë e kisha... Jo, të angazhohen vetë në politikë, në që ose kanë dëshirën, po është shumë edhe më rëndësishme dhe të votojnë, sepse në këto zgjedhje vetëm, po thuaj se 50% të popullit në Suedi kanë votuar. Dhe këtu në Suedi është një shprehje që është të bëjë detyrën dhe kërkoti drejtën, që është shumë relevante në këto kohë që jemi tash. Është shumë rëndësi të shkosh të votosh. Zoti Morina, është motivi që i bën shqiptarët dhe sigurisht suedezët të
marrin pjesë në votime. Më thuaj pak, çfarë kishte të veçantë këto zgjedhje? Si u zhvilluan në kohën e vet dhe fushata parazgjedhore kishte ndonjë element që ndihmoi djem dhe vajzat tona? Tani mund të them që e veçanta e kësaj fushate ishte një mobilizim i përgjithshëm për të ndikuar që forcat radikale ose ekstremiste për atë partitë të gjata që të kenë më pak ndikim në Parlamentin Evropian. Nëse di kjo dhe ashtu rezultate, mirë, po kur kemi parasysh fitoren e po kësaj gjatë në Francë ose jo më pak në Hungari dhe pse ishte 20% fitore urban, në të likësu që kjo është me të vërtet një zhgënjim, ose si shtu ati më herët e periudhe pa qartë. Unë them që nuk është periudhe pa qartë, mirë po këta e shfrizua një farmyre e pak nacin e shtresat ndryshme, nëse e marim e Le Pen për shembull dhe pak nacin e farmerve, ose të politikat e refuzimit të Hungarisë. Në që kjo ka ndikuar që me të vërtet ata të rritën sot dhe në base mund tjetë edhe pa qartë, mirë po sënime qëllimit gjitha ishën të qarta. Ishte neglijensë, themu, në partive e mobilizimit e vende tjera. Suedia ishte shembull i mobilizimit, me të vërtet pritje që ka pasur partia këtu ekstreme djatë, si quat SD ose Demokratët e Suedisë, një emërtim shumë i karakteristik, sepse në thelë për mund diçka tjetër, kishte pritje 5 vende në parlament, dërsa ata sot në mundin dhe një mandat, kandidatum 3. Kështu që besoj që shemë në Suedisë duhet të ndiqin gjithë tjertë, e vendet tjera, shofëmi tani zhvillimit e më tejme. Kjo ishte pjesa e dytë e pyetjes, apo ishte se kisha i qike problemet teknike? Pa, kjo pjesa e pjesëmarrjes dhe motivimit. Ervis, do bëj pyetje për të dy. Popujt janë të zhgënjur nga politika dhe duan një motiv për të shkuar në zgjedhje. Duan veç motivit të, si thonë, njerëzor, që detyrimit që kanë, po duan një motiv çfarë do ndodhë me jetën e tyre në qoftë se ata votojnë. Kanë një benefit apo jo? Po Ervis? Po, kjo është do me thonë, unë e marë si edhe për detyrë në pozicionin që kam në politikë. Do me thonë, tashi gjatë fushatave kam taku shumë njerëz, moshat ndryshme, dhe shumë i sa thoshi, po pse të votojmë, pse të votojmë, edhe normal qëllimi mi pa... Shpreje shkatruse, ha? Kjo shpreje shkatruse. Absolutisht, absolutisht. Dhe në fund, do me thonë, mbaroj diskutimi që nuk isha më të duke munduar që të votojnë për partin që reprezentoj unë, po më shumë, do me thonë, që japë kurajo që pse të shkojnë dhe të votojnë dhe pse të votojnë. Dhe këtu ka ca vende dhe zona që, do me thonë, nuk janë ashtë aktiv për të votuar. Aty, do me thonë, kam pas shumë fokusim, sepse është shumë rëndësi. Po, Morina, do një motiv njeriu në fushat, ose në pjesën e parë të fushatës, duhet të thuash arsyen pse duhet votoj, përveç detyrimit ligjor? Sigurisht, mirë, po tani kur kemë parasysh mas pjesëmarrjen e të rinjve në votime, shto asaj, pastaj, si që se kam herët edhe frizimi i paknacive në vendet tjera, si kur e rasti i Francës, kategorive të mërëshme, tani këtu të ne përshemë në Malme, është base dhe vendet tjera, qytet tjera, ka qenë populizmi disa partive ku është shfëzuar konflikt e linë në mesme për fituar vota. Pas ta është sepse të rritë në Malme, tani Malme ka dikun rrës 50% me origin nga kemi në base 180 komunitete gjithë në Malme. Në që është frizuar kjo paknaci, edhe them që kjo ka ndikuar. Kjo është pjesë e politikës dhe Partia Liberale, Ervis, pa. Kishte një, si thonë, slogan të vetin për këto zgjedhje parlamentare europiane? Pra, ajo, motivi, slogani, është ajo, si thonë, deviza ideore për të bërë, për të votuar për këtë parti. Ose cila ishe thirja? Thirjet ishen të ndryshme, vajtë edhe cili kandidat për zgjedhjet për pyetjet e tyre, do më thonë. Po, absolutisht një
bashkëpunim më të gjerë në bashkimin evropian, ishte euro, do më thonë ka pas shumë motivimet të ndryshme, si çdo parti dhe programin e tyre. Me që se jemi tek partia ju liberale, dhe kisha dhe Arbëreshën që ishte nga partia e gjelë, përpo nuk po lidhe të regjia, më ka dërguar disa përgjigje ose mendimet sajat paraprakisht. Partia juaj liberale i afron të rinjt edhe cili ishe motivi i të rinjve? Djesë dhe njerë përpyrë. Sepse ajo që ta Zoti Morina, që të rinjt janë të zhgënyër dhe duan një shtysës më të madhe. Do me thënë, po them këshu, në kohë më të vështira, si kur ekonomi ose sigurimi i shtetit, partit ekstreme kanë tendensën, shumë njerës kanë tendensën që të votojnë partit ekstreme, këshu që është shumë rëndësi si partia ime liberalena, ose si socialdemokratena, ose moderatena, ose partia gjelbërt, kemi për detyrë, do me thënë, që ti motivojmë në mënyra shumë, njësoj po të ndryshme, me politik të ndryshme. Nuk e di e kuptova ta mam e pyetjen. Po jo, kjo është, jo, i desha edhe këtë ftesën e të rinjve, sepse shumë e rëndësishme kjo pjesa e motivit të rinjve. Liberalet, besoj që për të rinjë, po, Morina? Tani, o marrëshëm, tunë e shumë në Malmë, them që në përgjithësi në shkallë vendit partia e majt, ose këtu që vëtë veste partijet, është rritë me 4%, një shifër e pa prishme, mund them. Mirë, po kjo ka shfryzuar shumë këte si stash më heret me populizm, jo në kuptimin negativ, mos them, po lufta që është në Gaza, Izrael, dhe kështu që kjo ka ndikuar të rritja e votav, është shfryzu paknasia të rrive, sepse kjo parti ka shumë të rrinë e gjihun e vetë. Dhe kështu që kjo ka ndikuar, fundit, ne jemi, do jemi në koalicion, them, në Bruxelles, absolut. Mirë, po ka mujt një farë mënyre që të ndikëset një politik tjetër, të pak të në të afrohet, sepse partia jonë ka pas fokus për shumë ke punësimi të rive dhe ullja kriminalitetit. Shumë qytetë është në Malmë, në Stockholm dhe në Göteborg, është me të vërtet për kesardje. Atere, unë kam një mesaj nga Zoti Muzaffer Sulejmani prej Skandinavie. Fitoria dhe djathës të Francë hupi gjithë fitimin e të majtës të partive tradicionale në shtetet e tjera, sepse lokomotiva është Franca në Europë. Shqiptarët në politikën në shtetet ku jetojnë, s'kanë ndikim as 0.1%. Dy kandidatë shqiptarë, nga sa deputetë, ose dy fitues, nga sa deputetë në Parlamentin Europian duhet shkoni nga Suedia? Po, Ervis, sa deputet kishin të planifikuar? Ka Suedia në Parlamentin Europian, paktën? Po, saktësisht mund të janë, Shaif, në qëse ashtu, 20-21? 22 janë atë. 21-22, po. Po. Pra, 10% ne kemi shkuar në Parlamentin Europian në Suedi. Tani, unë e dashat ndërhyrë këtu. Nuk them që, tani, qofëmi se si do sfarë koalicionit do kemi. Qartë. Sepse me ato që kemë lezuar në gjuar ka dhe përplasje mes ekstremit jathë, them që shpesojmë që t'jenë favorin tonë. Po nuk do thoj që do kemë një, si do mas të lufta e Ukrajines, aty them që është mobilizimi përgjithshëm për jashtë të ca vende si Hungaria, për shembull, që kanë qenë indiferent. Defektet e Europës janë të pashmangshme, sepse vitet kalojnë dhe prodhohen ngjarje të cilat liberalit i shohin me një sy tjetër, ekstremistët me një sy tjetër, dhe socialdemokratët që janë pjesë e përhershme të pushtetit,
e shofim me një sy tjetër. Rrezikohet ervis pushteti socialdemokratëve në këto zhvillime? Atë nuk duhet presim dhe të shohim se si do bëhet, po me të ishte te pyetja e parë jotja, mendoj që për atë që ishim sa deputet nga Suedia që reprezenton, po. Dhe për atë përqinën, do më thonë, për shqiptar që the nga që krasove me Francën, që këtu kemi dy shqiptar, po. Dhe nga Franca nuk kemi shqiptar, se një gjë shumë të rëndësishme kur vjen puna për shtetësin suedez, sepse shtetësi suedez është fatmirësisht një shtet që ju jep mundësi gjithve të arrinë, nuk pa rëndësi ai shqiptar me origjinë shqiptare apo nacionalitet të tjetër. Mm-hmm. Dhe është domethënë për folur, dhe ndiem shumë kënaqëri për këtë gjë. Në desa të stoi gjë këtu. Po, zoti Morina. Po. Do ta kem parasysh sepse tash e marr për bazë këtu për shembull bordet që kemi në Malmë, që jam anëtar i katër bordeve. Tani këtu për shembull ka parti të ndryshme, mirë po kur është fjala te çështjet madhore për shembull që janë për interes të shtetasve suedez. Ka konsensus. Them që shpresojmë që edhe atje do ketë konsensus. Që kam parasysh luftën në Ukrainë, do zoti që të mos zgjerohet, mirë po them që nuk do të shohmi aq errët, sepse do të ketë koncept. Ervis, sa e pranishme është prania shqiptarëve, ose sa të pranishme janë në votim e shqiptarët, kanë ndjesi, kanë përgjegjësi? Jo vetëm për, nuk e dija ka statistika saktisht vetëm për sa shqiptarë votojnë. Sa e ndjeni, se ju keni analizat më tepër që i bëni? Po, mendoj që shumica shqiptarëve shkojnë e votojnë, nga analiza ime personale, ajo nuk i dije, sepse nuk i di që ka, do me thonë, statistikë të tilë. Por është përgjegjësi për çdo njeri që ka të drejtë kur për të votuar, është një përgjegjësi dhe një privilegj të shkosh të votosh. Kështu që kjo është thirrja ime për çdo shqiptar, anëmban që na ndëgjon, që nëse ke mundësi të votosh, përdore votimin tënd. Duhet të realizohet votimi. Absolutisht. Tani unë dua të shoj punë desha të pyes ndryshe ty. Desha ta bëj pyetje ndryshe, jo sa votojnë shqiptarët, por sa kanë ndikuar në zgjedhjen. Po, më thuaj. Sepse tani me që po flasim për komunitetin shqiptar, them që të rritë për shembull kanë qenë më pak të interesuar të dalin në votime. Tani ku është arsyeja kjo, nuk e kemi qartë. Flasun e për ajo është qartësi shumë e madhe, nuk kanë interes për çfarë diskutohet. Nuk janë pjesë dhe kaq. Ke vlerësimet individuale. Po du të presim analiza që me të vërtet, sepse është mund të them neglijencë, po ku është shkaku i neglijencës, atë nuk e dim. Basë është aja që thonë ju. Atëre, unë desha da bëj pyetën kështu për zgjedhjet në Suedi. A kanë ndikuar votimet e shqiptarve në përzgjedhjen e Kokalarit dhe Dibranit? Tani, unë e duhet të ju asërë një gjo. Tani, këtu në Suedi ka sistem tjetër. Tani edhe Kokalarin dhe Adnanin e kemi pasur në rreth në ngusht. Po. Nën kupton që për shembull Adnani ka qenë në vendin e katërt. Po. Dhe partia ka pritur të ketë 5 vende. Që kjo angazhimi dhe meritat e tyre ka bërë që ato të jenë në rreth në ngusht. Tani them që pa dyshim që shqiptarët kanë dhënë kontributin e tyre në votime. Mirë, po ajo që është vendimtare është nominimi edhe plasimi i tyre nga ana partisë. Ervis, partitë ndryshme, por personalitetet që zgjidhen në parti janë gjithmonë kualitete. Ka seleksion partia, apo është gjithmonë në ekspansion e zgjerimit? Flasim për Partinë Liberale. Ndjes në fakt për gjuhën, do me thënë, për në qovë se partia, në qovë se më bësh pyetjen dhe njerë. Edhe njerë. Partia juaj
është në zgjerim e sipër, gjithmonë kërkon të zmadhohet me të rinj edhe me shqiptar edhe komunitetet të tjera? Absolutisht, si e bën këtë? Absolutisht, ashtu është për çdo parti, do më thënë do me sa më shumë antarë dhe sa më shumë votues. Sigurisht. Është për gjithë partitë njësoj ashtu. Dhe si ashtu, do më thonë angazhimet në përshkolla, do më thonë në përfushata, kemi fushata që kemi bërë edhe në përshkolla gjimnaze, që kemi bërë debatet e tjela, që të më bëjmë interesin. Pra, e shikon se keni punuar gjërë që edhe rinia tjetë pjesë e politikës, si që jeni dhe ju, se ju jeni që rinin tuaj të hershme, që pjesë e dëshiruar e politikës. Pra, duhet investuar të këtë rinjë të Zoti Morina, duhet investuar kohë edhe forma. Sigurisht, absolut. Ndëgjoj, tani nëse ku flasim për organizimin, për strukturimin, tani Partia Socialdemokratike këtu në Suedi, përgjithësi ka është organizuar në Deg dhe nën Deg. Tani vetëm Malmi ka mbi 40 nën Deg. Edhe thua çdo lagje ka të paktën një nën Deg. Tani unë kur ceka më herë trind, ishte fjalë për trind shqiptar. Këtu them unë ishte një neglijencë, ndërsa mobilizimi, sigurisht që tani partinë përgjithësi, vetëm edhe ne si Parti Socialdemokrate, po angazhimi i trive është jo nivel në kënaqshëm për shumë arsye, mirë po ata du të vazhdojmë pastaj politikën që ne bëjmë sot. Tani nëse me të vërtet ne në kësarishim ti motivojmë ata që të angazhojmë politikisht, sigurisht që do e bojmë të forësat e djata ose në temë në radikale. Kjo është rrezik i madh për ne, përgjithësi. Vetëm se tani të gjejmë mënyra se si. Qartë, politikat bëhen me strategjira të mëdha dhe pjesa është gjithmonë, si thonë, sa efekt kanë publik, sa zhgënjimet Ervis, cilat kanë qenë në këto zgjedhje? Zhgënjimet normal që forca nga ana ekstreme triumfon në këtë mënyrë. Ato janë zhgënjimet. Por nuk e kupton se është në keq administrim i pushteteve i cili jep të drejtën forcave të tjera që të fitojnë, se më duket se ne e kërkojmë që të mos fitoj ai. Jo, ai do fitoj sepse ja dhe mundësin të fitosh. Po ashtu funksionon edhe demokracia. A do fajsohet në njerë vetë politika, pra ndaj po them? Në bazë çdo zgjedhje që bëhet, e çdo parti, mund të flasë për partinë time, bën analizën e zgjedhjeve, pse nuk funksionoj, çfarë kemi bërë gabim, dhe do më thonë është normal që e punojmë edhe me vetën këtë mënyrë, si do e bëjmë rast tjetër, si do punojmë në të ardhmen. Është normal që duhet shikosh edhe vetën, nuk është vetëm të noj gishtin dikuj tjetër, po qikosh dhe si të organizohet parin tjetër. E shofë më ndryqë këte. Po si? Këtu është, jo që duha ta mëhoj atë që ta Lëvisa, po për shembull, si kur puna e politikë bërës ose fushata pra zëdore në Kosovë e Shqipëri, për shembull, që kandidatet kontaktojnë, bën kampanjë në disa javë në basë 4 vite. Tani edhe këtu ke fushata për Parlamentet Evropian, them që shumë pak e zënë vend, për shembull në media, qofte shkruara, qofte këto kanale televizive, që shumë pak zënë vend Evropa, politika evropiane, Parlamentet Evropian, them që sikur do të ishte një pjesë e dietarit, do të ishte një raport i përditshëm, kjo do zënë një vend më vërtet do zhonte interesim të gjithë, do të zgjasit do të politika çfarë kemi në Evropë. Qartë. Them që kjo ka ndikuar negativisht në përgjithësi, jo vetëm këne, por shumë vendet e Evropës. Ervis, me qënë se nuk e kam edhe Arbreshën dhe Zotin Fatmir, që nuk... Ta e kam dërgu të shkrua, masë... Nuk hymë do të linjë, pra nda edhe... Ervis, të konkurosh është mirë, të mbështesin bashkëdetarët është detyrë, sepse në fundit ne duhet të rrisim njëri tjetrin, sepse në emigracion të tjilë kemi. Nuk dalim për të votuar,
Ervis dhe duan të jenë pjesë e votimit në Kosovë, në Shqipëri, në gjitha format, të marrin pjesë në politikë bërjen shqiptare dhe nuk duan të marrin pjesë në politikë bërjen e vendit ku jetojnë. E shef pak të paqartë komunitetin shqiptar? Të paqartë. Normal që është problematike për çdo njeri që nuk e merr përgjegjësi votën që ka. Është problematike, po mendoj që nuk e di ndryshe nga Shaipi, unë mendoj që shumë shqiptar në Suedi votojnë. E në Greqi, po të them kandidoi një vajzë shqiptare dhe mori 2400 vota në 280.000 të mundshme. E kupton sa është mungesa votimit, ha? Jo se kanë marrë të tjerët. Nuk kanë shkuar, kanë shkuar në plazh, kanë shkuar në aktivitete, kanë bërë çdo gjë, vetëm të votimet që pjesë e përgjegjësisë nuk e mbajnë. Këto janë element që duhen qartësuar ose rritur tek komuniteti shqiptar. Sikur tha dhe Shaipi, sikur tha dhe Shaipi më parë se si të fillojnë, si të fillojmë të motivojmë dhe të angazhojmë sa më herët për zgjedhjet evropiane. Është jam komplet, do më thonë, me çfarë thaj, se në qëse ne fillojmë më herët të flasim për Parlamentin Evropian, do shta fillon dhe interesi ose motivimi më shumë për çku për të votuar. Atëre që mos e zgjas shumë, do desha, zoti Morina, cilësit... Këte që thatë ju, i kira pikës me këte që thatë mobilizimit përgjithshëm kur bëhet fjalë për zgjedhjen e Kosovës në Shqipëri. Të paktën e kam pak më të freskët rastin e zgjedhjes së Kosovës. Tani unë jam postbordë që kam, fal mungesë modestie, jam edhe ansambleist në Malmë, unë kam marrë vota nga të përgjithshmja 3% nga shqiptarët. A vetëm Malmë ka diku rreth 20.000 shqiptarë. Sigur do të ishin dalë një katërt e shqiptarëve do ishin në parlament. Qartë. Ky është problem që e kemi ne, që nuk duam të rrisim njëri tjetrin, por është gjë që nuk do desha ta kujtoja, ta prek, se e kam si dhimbje. E vetë një gjë që do desha prej jush si politikan tashmë, do deja disa cilësit arbës nga Ervisa, Arba Kokalarit, dhe disa cilësit Adnan Dibranit nga ju, Morina. Unë do them vetëm dy fjalë për të dy. Janë dy politikanë shumë të, përveç se janë të suksesshme, janë shumë të aftë, edhepse janë nga dy parti të ndryshme, dhe ju uroj jashtëzakonisht shumë suksese dhe shpresoj që të jenë të kënaqur me rezultatet e tyre. Kështu që shumë urime për të dy. Të falenderoj shumë, falenderoj dhe respekt. Ishte një përgjigje diplomatike, ishte një përgjigje diplomatike Ervisës përgazime. Jo, ishte respekti që i përshpreu, jo politike. Ne i këmëtoni është për bashkëdhëtarët. Pa hynë detale, une nuk e njof Arba Kokalarin, e për cili, për shembol, është shumë angazhuar. Atere, të tregoj vetë një detaj, Morina. Është vajzë e persekutuar, ka lindur një internim, e kam pasur këtu në Shqipëri, ka sakrifikuar dhe edukuar me mënyrë të jashtëzakonshme, flasim për pjesën e Shqipërisë, me dy prindër të mrekullueshëm, politika çasbëri t'i dëmtonte jetën, dhe me një familje me tradita të jashtëzakonshme. Këto janë disa element që i mori me vete nga Shqipëria, dhe kulturën, edukatën, e të tjera të tjera. Atë që përët, duhet të them prafërsisht, ndërsa se përket zotit Adnan Dibrani, them që të kesh në përëndim, si të mësë në Suedi, një politikan popullor, si kalibri Adnanit, është me të vërtet, është një ndërë për ne, është një, si të them, është një mburje, ta një vita të manë një shemën, ishim të këtu në fushat parazëdhore, kishim një aktivitet shqoqata shqiptare, në malme me një qërsho dita fëmive, Adnanin eftum të bajtë fjallim dhe në asë një mënyrë nuk kërkoj mbështetjen e Adnanit,
votën numër 4, po ishte kërkesa për dalë në zgjedhje. Kjo është shumë e veçantë. Qartë. Ajo është pjesa shumë e rëndësishme e politikanit, që është politikani popullor si shtatë. Ervis, falenderoj që ishe në emisionin Ura dhe të uroj që ti jeni ju pjesë e parlamentit në Suedi dhe pjesë e parlamentit europian e të gjithë ëndrave tuaja politike ose objekcioneve tuaja politike. Po kështu edhe zotin Morina, e uroj për cilësinë edhe çdo gjë që kërkon nga politikanët dhe nga publiku dhe për punën e madhe që ai bën. Duke qenë njëkohësisht edhe fatmirin dhe arbëreshën, do desha t'ju uroj megjithse nuk arritëm të komunikonim. Faleminderit shumë Ervis. Faleminderit shumë, ishte nder për neve, natën e mirë. Respekt, natën e mirë dhe urime për fitoret e miqve tuaj. Sigla pasaj do të kalojmë në Itali, janë bërë zgjedhjet lokale atje, shumë dje me vajza kanë qenë në emisionin Ura, por profesor Nuel Lazri do të jetë personi si thon i zgjedhur nga emisioni Ura për ndërtuar një logjik të humbjeve dhe fitoreve të shqiptarëve. Sigla. Faleminderit, natën e mirë.